të cilat kanë të bëjnë me sigurinë, dhe krejt këto janë të bazuara por qeveria Kosovës, institucionet e Republikës së Kosovës, përpos deklaratave në publik, duhet të bëjnë veprime konkrete, si janë planët të praktikë. Dhe unë këto doja t'ju pyesja, ndoshta informacionet që ka zoti Kurti janë konfidenciale dhe nuk janë bërë me dije për publikun, po ndërkohë nga ana tjetra, ka një angazhim në nivel institucional kur kryeministri thotë duhet të bëjmë përgatitje, për çfarë ka fjalën? Për armatosje, për investim më shumë në forcat speciale, në forcat e sigurisë? Në fakt, te kjo pjesë, qeveria dhe kryeministri i Republikës së Kosovës më shumë është marrë me publikun se sa ka bërë veprime konkrete. Ne nuk kemi parë veprime të cilat na bindin që kryeministri i Republikës së Kosovës krahas deklaratave ka bërë edhe veprime të cilat garantojnë suverenitetin e Republikës së Kosovës, siç janë koordinimi i aktiviteteve të policisë së Kosovës me NATO-n, me ULEX-in dhe UNMIK-un, më pas ngritja e vigjilencës nga Agjencia e Kosovës për Inteligjencë, siç duket e njëjta ka një aktivitet të rëndomt që ka, por nuk ka ngritur shkallën e vigjilencës dhe njëkohësisht aktiviteteve për organizimin e çështjeve që kanë të bëjnë me parasiguri. Mandej kemi të bëjmë edhe me disa çështje që janë, si për shembull, bashkëpunimi me forcat ndërkombëtare për armatosjen, edhe forcat sigurisë të Kosovës, bindja, ushtrimi i aktivitete për të bindur NATO-n dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, që Forca Sigurisë së Kosovës duhet ketë edhe armatime të tjera, të bëjmë më shumë lobim sa i përket shtimit të kapaciteteve të Forcës së Sigurisë, marrjes disa përgjegjësive nga KFOR-i. Mund të themi se qeveria e Kosovës përpos deklarimeve nuk ka bërë diçka që mund të themi që është jashtë vëmendjes së publikut, e panjohur që ne mund ta konsumojmë minimalisht ne që kemi një hodhje të veçantë të organizimit të Forcës së Sigurisë që qeveria e Kosovës. Po, nga ana tjetër, kjo nuk ushton dyshimet, siç në fakt ka pasur reagime të deputetëve dhe përfaqësuesve të opozitës në Kosovë, se Kurti po i përdor edhe deklarata të tilla, thënie të tilla në prag të fushatës elektorale. Unë edhe tek opozita mendoj që jo të gjitha çështjet për konsum politike, sidomos konsum zgjedhor, duhet i bëjmë pavarësisht kush është në krye të qeverisë. Ne e thamë që qeveria e Kosovës ka bërë deklarime që i konsumon për llogaritë fushatës elektorale, por që Kosova është në një situatë jo të mirë, këtë e kanë bërë në këto deklarime ka pasur edhe nga vetë strukturat ndërkombëtare që janë Kosovë, të vendet të huaja. Cilat janë rreziqet në vlerësimin tuaj? Pra, çfarë mund të bëjë konkretisht Serbia? Cila është zona apo zonat më të rrezikuara? Problemi kryesor tek neve mbetet çështja e zgjedhjeve. Në nën shkurt, Kosova është në zgjedhje dhe nëse serbët lokal do të braktisin pjesëmarrjen në këto zgjedhje, do të thotë se kanë minuar përpjekjet e institucioneve të Republikës së Kosovës për të integruar serbët në atë pjesë, nëse do të kundërshtojnë mbajtjen e zgjedhjeve, nëse do të organizojnë aktivitete për të kundërshtuar planet operative të policisë së Kosovës në organizimin e aktiviteteve të sigurisë për mbarbajtjen e zgjedhjeve, në rast se do të kemi situatë të njëjtë siç kemi pasur në zgjedhjet lokale, atëherë mund të themi që jemi vërtet në një pikë kritike dhe njëkohësisht nëse Serbia do të bindë politikën serbe në Kosovë që mos të merr pjesë në institucionet të qeverisë së Republikës së Kosovës duke menjanuar pjesëmarrjen në këto zgjedhje. Këta janë shqetësimet tek neve mbet me një fjalë. Çështja kryesore mbetet nëse ne do të ushtrojmë partneritet me faktorin ndërkombëtar për të bindur serbët lokal që të marrin pjesë në zgjedhje, ushtrojnë të drejtën e tyre për zgjedhur përfaqësuesit e tyre në Kuvendin e Republikës së Kosovës, kanë pjesëmarrje në qeverinë e Kosovës sipas marrëveshjeve të cilat janë për zbatimin e të drejtave të pakicave dhe për përfaqësimin e tyre në institucionet qeverise. Dhe nëse do të arrijmë që të tejkalojmë këtë çështje, atëherë jemi në rregull me aspektin e sigurisë. Nëse jo, kemi një rrezik që serbët lokal do të organizojnë protesta për të kundërshtuar mbajtjen e zgjedhjeve nën arsyen se Kosova nuk ka bërë në zbatimin e marrëveshjes sa i përket asociacionit, dhe më pas të pengojnë policinë e Kosovës për të organizuar rënd dhe rregull në komunë të cilat do të konsiderohen ndoshta jashtë institucioneve, jashtë orbitës së kontrollit të qeverisë së Kosovës, dhe këtu mund të fillojë edhe eskalimi i situatës së sigurisë duke tentuar që Serbia të mbështesë grupe kriminale e terroriste serbe të cilat mund të organizojnë edhe aktivitete siç janë ato siç kemi parë në rastin e Banjskës. Në fakt dua të sjell në vëmendje një deklaratë të deputetit të opozitës PDK-s Hisem Berisha,
Pra lajmërimi im për një skenar të mundshëm të një Banjska 2 është bërë më i dukshëm, thekson ai përmes qëndrimeve më të fundit të kryeministrit Kurti, që ne në fakt i tham që në nisje për një gazetë zviceriane. Si e shihni ju këtë deklaratë? Unë personalisht mendoj që edhe Zoti Berisha ka mundësi që të përdorë këtë deklarim edhe për arsye politike, sepse i njëjti është pjesë e partisë opozitare, Partisë Demokratike, cila posunon që të rres numrin e saj dhe ndoshta të qeverisë me qeverinë ardhshme në Republikën e Kosovës. So, unë mendoj që deklarime se Kosova është para një sotë të rëndë siguri, ka pas vetë SBA-ja, vetë Britania e Madhe, KFOR-i, NATO, shtetë antare, shtetës antare jo, të natë. Jo, në skenimi një Banjska 2, thekson ai. Unë dyshoj dhe kam frikë që mund kemi një përpjekje për të organizu një Banjska 2, e cila ndoshta do të ishte më rrezikshme se sa Banjska 1, për faktin se sërbët në atë kohë kishin nënvlerësuar kapacitetet e institucionet të Republikës së Kosovës, sigurisë këtë ratë policinë e Kosovës, dhe kështu ishin jo efikasë. Dhe unë personalisht dyshoj që mund të kemi një inskenim të Banjskës 2, edhe për shkak të, si thash më parë, të aktiviteteve që kanë të bëjnë me zgjedhjet, me përfundimin e zgjedhjeve në Kosovë, dhe nikosisht me kalimin e administratës nga administrata Biden të administratën Trump, dhe pa ashtu që Rusia mund të tentoj të eskaloj situatën e sigurisë në Ballkane për të ulur më pas në tavolinë me SBA-t për të mbyllur çështjen e Ukrainës dhe për të vendosur edhe çështje siç është Kosova apo probleme të tjera në kuadër të ofertave për të kalimin e problemeve e sidomos ngadishëm ballkane, ku dihet që SBA ka pas një investim të jashtëzakonshëm për të garantuar siguri dhe paqe dhe pa ashtu progres të gjitha vendeve drejt antarësimit të këtyre shteteve në familjet siç janë ato të sigurisë NATO apo edhe Bashkimi Evropian. Zoti Elezi, faleminderit që ishit në këtë komunikim. Faleminderit, uroj që të ishim të dobishëm për shikuesit tuaj. Të nderuar teleshikues, ne kemi mbritur në fund të emisionit për sot. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17:00. Në fakt e nisëm me për një pjesë të konsiderueshme të programit të ditës së sotme. U fokusuam dhe përthollëm protestën që u zhvillua para Ministrisë së Arsimit. Sot është mbushur një javë nga përleshja me thika pranë shkollës Fanoli, ku disa nxënës të saj u përfshin, një prej tyre humbi jetën, dy të tjerë u plagosën, përfshir edhe 14 vjeçarin që akuzohet si autori kësaj ngjarje të rëndë. Në fakt janë ngritur shumë pikpyetje për esurinë e hetimeve, për mënyrën se si policia ka kryer hetimet për këtë rast, veçanërisht pas deklaratës publike që ka bërë qoftë babai, qoftë edhe djali i mitur 14 vjeçari, i cili mbeti i plagosur dhe po merr mjekim në spital. Ata dyshojnë dhe bëjnë me dije se ka pasur edhe persona të tjerë të përfshirë që zyrtarisht nuk bëjnë me dije nga ana e policisë. Në fakt gjatë protestës, e cila ka zgjatur për më shumë se 1 orë e 30 minuta, morën pjesë shumë prindër, po ashtu përveç se kishin ardhur edhe me fëmijë të vegjël në protestë, ishin gjyshër, gjyshe të cilët bën thirrje dhe kërkuan që të ketë një strukturë të posaçme për të parandaluar ngjarje të tilla të rënda, për të garantuar jetën dhe shëndetin e fëmijëve në institucionet arsimore. Është kërkuar në vazhdimësi edhe nga përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët ishin pjesë e kësaj proteste, dorëheqja e ministres së Arsimit Manastir Liu pas kësaj ngjarje të rëndë, por duhet thënë se në nivel institucional ka pasur thuajse pak reagime deri tani. Megjithatë, kanë bërë me dije se do të avijojnë protestën e madje do të kenë edhe një plan të detajuar pikash të cilat do t'i adresojnë institucioneve. Ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Të gjithëve ju që na ndoqët, ju falenderoj, do të shihemi nesër në të njëjtën orë. Natën e mirë.